Kryeministri Edi Rama gjatë vizitës së tij një ditore në Vlorë ka zhvilluar një takim me banor pas ditën e së mërkurës në Amantja në Vlorë. Në këtë takim Rama e cilësoi 25 qershorin si një moment historik për të marrë vendimin e dur, për të çuar para reformat e mëdha të nisura nga qeveria e majt, apo do të kthehemi pas duke bërë gjithçka. Sipas Ramës, Partia Socialiste është vetëm një makineri që mund të çojë përpara betejat historike të nisura për ta çuar vendin drejt Bashkimit Evropian. 25 qershor do të vendosim nëse themelet që kemi hedhur me kaq shumë mund sakrifica, përpjekje dhe kosto e dhimbje të reformave të thella që kemi ndërmarr, do të na shërbejnë si një bazë për të ndërtuar më tutje shpinë e shtetit shqiptar për të gjithë, pa dallim, apo nëse do të kthehemi mbrapa dhe do përjetojmë një tjetër histori dramatike të prishjes së themeleve. Është një moment historik për të marrë vendimin e duhur dhe për t'i dhënë një fuqi të re Shqipërisë, duke i dhënë një fuqi të re Partisë Socialiste. Jo thjesht nga socialistët, po dhe nga të tjerët. Sepse në këtë fazë kemi nevojë të çojmë përpara disa betejë që janë historike dhe vendimtare. Kemi nevojë të çojmë përpara betejën për ta zbatuar deri në fund vettingun, duke garantuar që më në fund Pallati i Drejtësisë të jetë shqiptarëve, jo i pushtetarëve dhe i gjykatësve dhe prokurorëve të korruptuar. Kemi nevojë të hapim kantierin e madh të një reforme jashtëzakonisht vështirë, një reforme që prek drejt për drejt interesat e partive dhe që çliron energjinë e munguar pozitive të administratës shtetërore, për ta bërë administratën shtetërore nga një administratë që është një federat republikash të partive në një administratë, një shteti që meriton të quhet shtet dhe që i shërben të gjithë qytetarëve. Nëse ka një gjë për cilën mua më vjen zor kur duhet të flas për 44 muaj që shkuan, është fakti se janë pa fund njerëzit, me siguri dhe këtu, ka plot tillë, që janë ndeshur në zyrat e shtetit me sjellje të papranueshme, që janë ndeshur në zyrat e shtetit me refuzimin për të marrë shërbimin që meritojnë si qytetar të barabartë të Republikës së Shqipërisë, që janë ndeshur në zyrat e shtetit me kërkesa për rryshfete. E pra, mësojeni mirë, kjo është një smundje e vjetër dhe është një smundje që i ka rënjët tek partitë politike të Shqipërisë. Nëse doni që pas 4 vjetësh të ndahemi nga historia e pafund me rryshfeteve, ka vetëm një rrugë, jepjani votën PS, tha Rama. Në qovë se doni të jepni fund kësa historie, dhe në qovë se doni që pas 4 vjetësh të kemi një shtet dinjitos në çdo zyrë dhe të kemi një shërbim dinjitos për çdo qytetar pa dallim, dhe të ndajemi nga historia e tmerrshme dhe e pafundme 27 vjeçare e rryshfeteve, ka vetëm një rrugë. Jepjani votën dhe mbështetjen Partisë Socialiste. Partisë Socialiste jo për ideologji, Partisë Socialiste për faktin e thjesht se jemi e vetmja forcë që kemi vizionin që i duhet Shqipërisë për të bërë një orën parë antare e familjes europiane. Jemi e vetmja forcë që kemi programin që i duhet Shqipërisë për të vrapuar drejt një rritje ekonomike dhe punësimi si asnjëherë më parë, duke garantuar drejtësinë dhe transformimin e administratës. Jemi e vetmja forcë që kemi një skuadër njerëzish që din çfarë bëjnë, dhe pa tjetër, jemi e vetmja forcë që kemi kokëforcinë shqiptare për t'i çuar gjërave deri në fund. Gjithëkimit elektoral me banorët e Amantjas, kryeministri ka ironizuar dhe listën e Partisë Demokratike në këtë qark. Partia Demokratike ka sjellë këtu një çift
që kur nuk e kam imaginuar që do i shikoja bashkë. Do më dhënë, ky është shifti i dytë surpriz mbas shiftit tim me Luli. Vangjel Dulen dhe Dashin e Havas. Tani, a e kuptori që është kjo? Ja u them demokratëve këtë, se demokratët e zakonshëm janë patriotë. Edhe Partisë Demokratike i ka besuar për shumë e shumë arsye që unë i mirë kuptoj. A e kuptoni tani që do shkoni të votoni që të çoni Vangjelin në parlament? Vangjelin, prit një. Sa të vi puna këtë Dashi është Vangjelin. A e kuptoni të votosh të çosh prap Vangjel Dulen në parlament? Jo se i përket, jo se i përket minoritetit grek, po se e trahtoj edhe minoritetin grek, merë me mund tani se sa besnik mund t'i ri Vlorës. Gjithë komunitetit Çam, i gjithë qakut Vlorës, duhet të turret të mbledhi vota për Vangjelin. Që të shkojt kapi Dashin, i them Çamve të Vlorës, sa më shumë të votori Dashin, aq më të sigur të keni në gjep Vangjelin. Se Dashin harroheni, nuk arini do të të bëni deputet.